Lagja Kurra, njëra prej lagjeve më të populluara në qytetin e Lezhës, lën prej më shumë se 30 vitesh në harres, tani çdo ditë më shumë po ndryshon pamjen e saj. Me përkujdesjen dhe investimet e bashkisë, ajo po kthehet në një lagje me një infrastrukturë tërësisht të rehabilituar, rrugë të asfaltuara, trotuare të reja e sistem bashkohor ndriçimi. Është ndërhyrë edhe në rikualifikimin e fasadave dhe përforcimin e gjithë pallateve të banimit që ishin katandisur si mos më keq. Pamja saj sot të rëgon një lagje të transformuar tërësisht që ke dëshirë të vizitosh dhe të bëhesh banori saj. Unë jam banori i lagjës Gorovet, palate që 20. Kam garra 20 vjetë që jetoj këto. Para sa kosh në palatën e kemi pasur shumë të dobet, me shkallë dobta, me drita dobta, pa trotuar, falë punët që ka bërë kryetari bashkisë zoti Pirindeu, dhe më thonë një është ndru komplet si përfaqja palatit tim dhe të tjerëve, edhe të tjerëve, të tjerëve. E vlerësojmë shumë, shumë e vlerësojmë, e falenderojmë shumë. Lagja Kurra e ban një shtrim palatet tona gjitha. Kjo lagje ka kenë, më thonë drejtën i fije për tukë, nuk ka kenë marrë kush me ta. Ta shti, me pas qif marrë në këtë lagje, jo me bedu më po që po, por edhe me po. Ati që ka lanë këtë urë dhe mu ban, vlerë matë madhe nuk ka që me ban. Na ka vlerësua këtë lagje e na ka ban këtë lagje dritë. Le për tërmetin që u ban 3 apartamenta, 4 apartamente që janë ban atje 3, edhe ato kërë vepër. Me njërës ato janë ban 3, po këtë vjetër që i kanë ban, i kanë ban të shkëllqyshme që nuk di se që me thanë, ma mirë se kanë ban për këtë punë. Ndërko, popunohet me intensitet për ndërtimin e tre palateve të reja me 80 apartamente banimi për familjet që banesat e tyre të mëparshme psuan dëmtime nga tërmeti i nëntorit 2019. Punimet po shkojnë drejt fundit dhe shumë shpejt. 80 familjet e kësaj lagje do të futen në apartamentet e tyre të reja shumë herë më të forta, më komode, më spacioze e më të jetueshme se ato që kishin më parë.